Një tërmet me magnitud 4.4 goditi zonën ku ndodhet super vulkani Kampi i Flegrej në Itali të hënën në mbrëmje, duke shkaktuar dëme të leta në qytetin Pozzuoli dhe drejt në qytetin e Napolit rreth 20 km larg, sipas Institutit Kombëtar të Gjeofizikës në Itali. Tërmeti shkaktoi një stuhi sismike me mbi 150 pas lëkundje në hapësirën prej rreth 5 orësh, duke nxitur panik tek banorët. Autoritetet italiane raportuan çarje në mure, ndërsa dhjetra banorë kaluan natën jashtë shtëpive të tyre ose në tenda. Më shumë se 500 mijë njerëz jetojnë në zonën e kuqe pranë zonës së vulkanit Kampi i Flegrej, sipas Agjencisë Italiane të Mbrojtjes Civile, e cila ka punuar këtë vit për të përditësuar planet e evakuimit në rast të një fatkeqësie të madhe natyrore.